Mijëra qytetarë kanë marshuar sot në sheshet e kryeqytetit të Kosovës, teksa kërkuan drejtësi për krerët e ushtrisë shlirimtare. Ky marsh u organizua nga platforma Liria ka emër, si dhe aktër të Partisë Demokratike të Kosovës. Në mesin e qytetareve të shumt, kishte edhe figura publike, ku shumica prej tyre ishin nga PDK-ja. Ndërsa nga partia me e madhe në pushtet, levizja vetëvendosje u pan vetëm 2 persona, për kundër se njëri nga ish deputetet më të rëndësishëm të kësaj partie, Recep Selimi, ndodhet në Hagë. Marshojnë për drejtësi, krenaria jonë, liria ka emër, historia jonë nuk mund të rishkruhet, ishin disa prej parullave që e karakterizuan organizimin. Kryetari PDK-s, Memli Krasniqi, ishte njëri nga kryetarit e vetëm të partive politike në Kosovë që mbajtën fjalim në këtë marsh. A i tha se po marshonin krenar për ata që dikur marshuan drejt lirisë. Para përmbylljes së organizimit, familjarët e të burgosurve mes emocioneve të shumta u ngjitën në skenë për të falënderuar pjesëmarrësit. Në 3 prill, pritet të nisë gjyqi nga gjykata speciale ndaj Hashim Thaçit, Kadri Veselit, Recep Selimit e Jakup Krasniqit. Në duhet të mi gjëtuaja, fajnderit për prezencën marështore në këtë marsh të lirisë.